Që në ka e një, një që të kanë bërë mesazh ty, se s'janë miqtë e mi. A i ka pakujt 50.000 pound? A ka thënë kush e merr peng 50.000 dollar? Në rrëth kajt me 50.000 pound, të hupi. Ta hupi krejt fare në. Me rëf shpije, kush ku ka pidh motë me të morë peng në Londër me 50.000 pound, are? Jem binarti apo si je ti, si je Biladen më shok, me dhanë urdhër. Ba, el paru. Ty të marrin peng me 5.000 euro. Ha? Ty të marrin peng me 5.000. Si marrin peng mu me 5.000? Shumë i kollaj ti je. Në Angli Po- po rrini. Pa, ka, a, ja, di që do thot peng marrin në Angli ere 50.000 dollar? A, që do me thonë? Pa, di që do thot peng marrin në Angli? Që do me thonë? Po s'ka pidh motë të morë në Angli, në Angli po të more peng tjetrin. Duhet mi matë mirë bythën o shok. Ti vjen vetë më rrëth kajt. A, marr pengun vetë që tjetër, po me marr ti mu, me dhunë, me zbrit mu nga makina, se makinën e blejta sot une. Me ke ke fol para një 3-4 ditë, a ke fol me i femër angleze, telefon. A ke pas mu taku me i femër në orën po shkove të premten. Femër angleze, Ha, a ke pas me fol me a ke pas mu taku ka e premtja me i femër. premtën, s'ko fol me asnjë femër të premtën, të kanë rretëre. Jo mos të s'kam. Të premten ke pas mu taku, po ke fol disa ditë. O shok, kam pas një vajzë une, Alini që kam ka një vit e gjysë. Ajo ne, ta, ta ka tërgu, a shiko si më presi shok të mi në best. Ajo ne më nxorri në prit, po je për ty, se s'kam qenë zënë me ty, ajo më nxorri në prit mu, për tjerë, je për ty. Mu me ty s'kam qenë zënë, s'kam qenë shajt. Me qatë femër, me tjera femra, ja shikon si, ja shikon si, to shok të mi janë spionat e tu, që i rreti me 200 dollarshe. Për nëse s'kam shok, kam vetëm 2 mish, 3 mish kam. O, po, shka ke las, ka ardhë me rrinë të djecën, po vetëm ke thirë, pse s'tregon? Jo, po, Ta Ma- shes, ta shes sa e pava që e laj. sa hapa dhunëre. Vëzë doja me atë ditë se ka që dole ti të i thanë të kërku, të kërku ambasadës mbrojtje edhe unë thash ta morin vesh që i parupi do me morë peng mu, se ma kanë thanë dukagjin si të tu ma kanë thanë. Qa thua? Po, rëp të motë, po ke gjithë njerëz të gabum sa ato që u thu ti më kanë bo be mu. Po, jo, psa ka fton kush, po. Tani a, a ti mi dhanë motë 50.000 dollar edhe ti E, ta mor vetë vetë ti me pengo bish të rinja një 4 muj këru munët une pa dalë për shtëpia. në gjë mu. Ha, A të hapi gofën dhe ti shokut tanë mu. kuj? A ti shokut që shauët natë. Po ai shkruaj tha ka rre mashtron e për ty ka shal që se s'ka djek shtëpi tha. E? Sa shtëpia ime ajo, ma që shtëpi në video ai. Po pse mashtron më, pse mashtron, si të shtëpia tjere? Po pse merresh me njerëz më, ore, po ta bëj një pyetje, kur e kash burr, pse merresh me njerëz dobët më shok? Nuk e di për qa ke fjallën, qa shpijet, po thash. Le, le, nëse s'du me fol të pra të ma bëjtin ati, pse prek njerëz, mundosh prekish njerëz dobët, po s'prek burrë ti? A ka që si e burrë vet, a si ka mundsi? Ti je burrë në fakt, ti je me të shi fisin ty. Po pse shash tu shi grushqimi i armatosur? Ka lënë Paulis Tekën atje me qi gruan e vetë rrin barikajnë në sherë në budrum të Shkodrës. Ti je burrë i fortë. Po pse e ka lënë Paulis Motrin, po. Po pse e ka lënë Paulis Tekën atje më kara? O rëpshim, pse shan mër pjedh motër? Po pse shan si rëpshim? A ishte të bë ma bet si vllezën? Po a ishte të bë ma bet si vllezën mër kara? Pse sha? U të shifsha rëp vllaun me ty. Po a ishte të bë ma bet si që na gjash më rrët kaj? O rëpshim. Ore, gjithë jetën kam me të rraf. S'ka s'do të lej pa të rraf, çdo ditë, çdo natë. Hajde se kur të më makinën nesër të nesër të bëj fytyrën tate, nesër të bëj fytyrën tate të bëj mu para kolpi makinës. Plasi ka, qa Të rrej bytha qi gomari. Mos ti më të thuj plastikari, të rrej bytha qi gomari. Për atë llaf që the, mbyth e ke, për atë llaf që fole, o el parupi në rrufsh të bole. O, Shifsha fisin. Unë të shifsha kastrafisin. Shaj, po s'du me shajt me familje për burë të marrë të pidhropshire. Ka i gjë të mirë se ndjek me gjithë gruët pak të. Dil jashtë. A gjona quna, ka i gjë të mirë se kim ndjek me gjithë grua. Këtë mirë ka bir. Të që i shaj unë, vesh ki, po këtë të që i shaj unë, a kupton Fabi Lala më ndjek me gjithë grua, ja shifsha gruën pjesë. Profesori më ndjek familjerisht, ja shifsha familjen pjesë. Ë, Si e ka i tjetri? Këto më ndjeki familjerisht, më bish. Si e ka i në? Denis Tani, ja shifsha gruën pjesë, më ndjek familjerisht. Ë, kusha tjetër, këto Kozaku familjerisht bashkë me Behijen. E kusha tjetër? Ë, kusha tjetër që më ndjek familjerisht? E? Klevis Qela me gjithë plakën e vet para ekranit. Stresi në kërvat dopje me Noizin, a kupton, të pa të novelën Klajdi dhe El Parupi, se i kanë maru të novelat të në tjerëve, se s'kanë qa më rrit ma. Nuk kanë qa më rrit ma këtë tjerët në për live, a kupton, ka dalë rrot kari tani. Gucci, Gucci, me këtë, me këtë qunat e shpia të barit, ndjekin mu, Rrinë për WhatsApp të fol njëni me tjetrin, tha këtë, tha atane, ka lënë kohën. Respekt për çunat të shpia të barit njëherë. I rujt zoti familjen, atëherë do të përshëndes pak njanin, prit pak, se do të marr njanin telefon, se ka dashur me mshit një shoki imi, shive tani, një shoki imi që ka nejtë në burg me mu, a e ngjon, ka dashur me mshit në prit për el parupin, shive tani. Njani, pres da marrim telefon tani. Vetëm. Ka fik telefonin për drafshi. Tani, si e ka emrin, Toni pra, ai që më thoshte mu, ka dashur me më nxjerr. Atëherë çuna, mu ndjekin familjerisht është shoku, a kupton? Kjo është diçka dhe me thënë live i tjerëve me live-in tim, sepse unë kur him probleme, e ngjon, mu më ndjekin familjerisht. A e kupton? Profesor, të shifsha gruën, Faber Lala, të shifsha motrën, e, Mojsi Doda, shifsha tanë fare fisin ty, ta shkërdhefsha këtë fisin që e kenë mirë ditë. Ti Mojsi Doda, ta shifsha këtë fisin që kenë mirë ditë, o rëpshim. Ta shkërdhefsha tanë fisin ti Mojsi që e kenë mirë ditë. Ti shifsha kret nuset e vllezër, jo vllezër, do karë. Shiune vllezër të tu, o rrët karë, se vllezër tu i ka shiel el pith rup parupi. Si qa bëhet më.